Kalojmë tek pjesa tjetër, një... Ta kemi tani një mask. Tu kemi një mask për lëkurë të thatë. Mm-hmm. Edhe kjo është një mask që ne kemi përzgjedhur fiks për këtë lloj stine. Sepse të gjithë janë duke u ankuar për diskomfortin që jep lëkura e thatë, mm-hmm. për plasaritjet, lëkurat e vdekura dhe si ti eliminojmë ne ato. Gjatë ditës, sado që ne e luajmë fytyrën me krem hidratues, përdorim maska të tjera, me acid hyaluronik, mm-hmm. maska hidratuese, por një maskë mirëfill dhe maska që ne përdorim në shtëpi janë ndryshe nga maskat që ne blejmë, po, që janë të gatshme. Atëherë të gjithë kemi një vezë në shtëpi. Po. Do përdorim vetëm të verdhën e vezës. E marrim me lukë ndoshta, se një pjesë na duhet. Po. Një pjesë e vogël nga e verdha e vezës. Sigurisht të bardhën e vezës, asnjë nuk do ta largojmë. Por përdorim për lëkurat e yndyrshme, që është shumë mirë për përfitjen e yndyrës, apo jo. E përdorim një mask siç është, dhe mënyra që kam parë për vendosjen në fytyrë të bardhës së vezës, ishte me letrat e guzhinës, ose facoleta, ose letrat e guzhinës, të cilat i lyem ose lyem fillimisht fytyrën me një pambuk apo me një furç me të bardhën e vezës, kryesisht për fytyrat e yndyrshme, dhe më pas vendosim letra, po. Momentin që ajo thahet. Po, dhe dallojmë që lëkura ka përthitur atë në momentin që letra thahet plotësisht. Thahet plotësisht dhe hiqet kështu me vështirësi hiqet faktikisht, po bashkë me vështirësi. Sepse ajo puthitet me poret e lëkurës. Poret e lëkurës dhe bashkë me heqjen e saj hiqen edhe papastërtitë, pikat e zeza, yndyra e tepërt, kështu që një shplarje pastaj me ujë të vakët apo jo? Po. Me ujë të vakët dhe pas me ujë të ftohtë për të bërë mbylljen e poreve. Pasi maska me të bardhën e vezës përdoret kryesisht për poret e zjeruara të lëkurës. Dhe nëse kemi një event apo një diçka për të dalë ditën tjetër, mund të bëjmë këtë maskën një natë para dhe do e keni lëkurën perfekte dhe shumë të lëmuar. Gjithashtu dhe fondantina do të qëndrojmë. Po, është një efekt shumë i mirë që jep e bardha e vezës. Këtë e sollëm pra të bardhën e vezës për fytyrat e yndyrshme. Maska që do të tregoj si dhe tani është për fytyrat e thata. Është për fytyrat e thata. Dhe kemi një përbërje shumë të mirë që është e pasur me vitaminat dhe me vajin e kokosit. Por do t'i shtojmë edhe përbërjen e mjaltit. Pasi në të gjitha maskat që ne përdorim gjatë dimrit, është shumë i rëndësishëm mjalti. Ndërsa në maskat që ne përdorim gjatë verës, do e shofim që do jetë pak më i neglizhuar përbërja e mjaltit. Atëherë edhe këtu kemi një mask homogjene të trash, nuk është e hollë, kështu që kjo... Nëse do ta përzihem akoma dhe më shumë dhe nëse ne do ta lëm në frigorifer të paktën 5 minuta, kjo ngurtësohet akoma dhe më shumë dhe pjesa e aplikimit bëhet dhe më e thjeshtë. Dhe mund të qëndrojmë ose mund të bëjmë punët e shtëpisë pa problem sepse nuk rëshket. Nuk rëshket, ajo ngjitet. Krijohet një shtres e fort, të themi, si një cip e fort, dhe edhe kjo me vështirësi hiqet apo jo nga fytyra. Po, sepse edhe kjo do të thajë, të gjitha maskat që janë me vezë, që kanë në përbërje të bardhën ose të verdhën e vezës. Po, të provojmë pak të dora, dhe derisa të bëjmë përzierjen tjetër, shohim sa ko që ndronë të dora. Por, nëse ne do të lëmë 5 minuta në frigorifer, do të ishte perfekte, sepse kjo përhapet shumë mirë. Po, bëhet më solide. Pra, do të vendosim edhe njëherë, kishim të verdhën e vezës dhe... Kemi vajnë e kokosit, mjaltin dhe të verdhën e vezës. Kjo për lëkurat e thata. Ja, do të përhapim mirë e mirë në të gjithë si përfaqen e lëkurës dhe do të lëm të qëndroj për gati 20 minuta. Maskat është perfekte që të qëndrojnë 30 minuta. 30 minuta. Sepse bëhet përfitja shumë mirë. Dhe nëse maska, nëse jemi një person që ne aplikojmë disa maska në muaj, qoftë në muaj ose 2-3 maska në javë, përthithja bëhet shumë e nga dalë. Dhe do të thotë që ne maska duhet i lëmë të paktën 20 minuta, sepse varet edhe nga pjesa e përthithjes dhe varet edhe nga pjesa e lëkurët. Kjo hiqet më pas si dyllë, shtresa që do të vendoset në lëkurë duhet të jetë trash, apo kështu ka që hollë, sa që vendosa në dorë? Do me thënë, nëse ne kemi bërë këtë lloj mase, i gjitha kjo do të vendoset në qafë, në dekolte dhe në fytyrë, sepse edhe pjesa e qafës dhe dekoltes është shumë e rëndësishme për lëkurat e thata, ashtu si të është dhe për lëkurat e yndyrshme, dhe që ne të kemi një trajtësim
të lëkurës së fytyrës dhe lëkurës së qafës dhe dekoltes, duhet ta vendosim pothuajse në të treja pjesët e... Me largimin një shpëlarje më pas me... Po, thjesht me një shpëlarje, po dhe më pas me larsin dhe ato pjesën e rutinës... Për të larguar jo aromën një dhe një pjesë e të verdhës. Por nëse e përzihemi me vaj në kokosit, nuk ka arom as pak të rënd, sepse është më shumë vytë se po vaj kokosit në këtë rast. Nëse do e kishim të verdhën e vezës me një përbërje tjetër, atër do të ndihej më shumë me verdha e vezës. Për shumë me kosin, në? Se shoftë të përdore prinjollat kryesisht të verdha e vezës me kosin. Me kosin e kemi bërë edhe këtu, është më dominante aroma e vezës. Kjo ishte pra maska e dytë.